Ylli do ta bëje kafe kështu? Kaq. Ja ta pyesin se Ylli ka ujin se pi. Më mirë në pluhur se sa e në ekspres. Më mirë në pluhur, pra më mirë ta pish, ta thithesh me hund kafen, thua ti. Po, më mirë. Po mos bësh më i varur. Po pse mendon kështu? Po kur gatuat gjithçka që gatuat, bëhet acide më shumë se sa një naturale. Vetë kafja është e gatuar faktikisht, ajo që marrim ne është e përpunuar, e pjekur, kurse kafja originale mund të jetë më e saktë. Kafja e pa pjekur e pa përpunuar. Nga që ti ylli dhe nuk e konsumon ujë, se ylli nuk pi ujë, ndoshta mund të dhe një lëndë. Ja thash këto, ndoshta edhe prandaj ka refuzon të pi. Konsumon fruta dhe perime dhe merr aty. E kuptoj, merr aty sasinë. Sa ton fruta pyet doktori? Disa kilogram sikurse na ka thënë. Është asator. Po, shumë konsumoj. Po, disa kilogram në ditë. Disa kilogram në ditë, doktor, konsumon. Ullë dhe e zëvendëson për shkak të mineraleve që thotë që janë brenda ujtë i cili blihet. Për shkak të mineraleve, po. Kjo është arsia. Për shkak të sasisë ujtë që trupi ka nevoj të aketë në 24 orë. Nuk të hidraton një aftur shumë, thoni. Pak më është 2 dhe në 3 litra, minimumi. 2 dhe 3, po nuk mund të meren në përmjet 5-6 kg fruta e zëmë. Pak se në 5-6 kg fruta në 2-3 litra lëngë? Po pyes. Po s'këthehen. Nuk këthehen. Kështë nuk arrin t'i plëtë.